Unë jam pensionist invalid. Jetoj me qera. Paguaj 100.000 lek këtu, një dhomë të vogël që kam këtu. Pension nuk më del. Por as gjë, me shumë zorë shty. Sa shumë, pensionja? Marë 160.000 lek. Do më thënë, një ngele vetëm 60.000 lek për të mbijetuar? Po, për të jetuar 60.000 lek. Po. Edhe me shumë zorë, çmimet janë shumë, vetëm daleshin qik në pazar, të bleshin 2-3 gjërat vogla, i këtë 10.000 lek që nuk e merë vesh fare edhe se qa blenë. Jeta shumë e vështirë, po, qa të bëjmë? Ilaçe marë, ka dhe ilaçe që i blej edhe me lek. Si e përballon muajin? Është shumë vështirë, është shumë vështirë. Shteti duhet të ndihmoj të japë një dorë ne, për shembull, sidomos ne invalidëve që nuk kemi as gjendje as për një punë që të bëjmë, as një nuk bëjmë, si jemi në gjendje. Pak të rrisë pensionin, pak